Ishte premtuar se do të vinë në fund të janarit rreth 10.000 vaksina anti-Covid, por kjo nuk ndodhi për shkak të frenimit të prodhimit që bëri kompania Pfizer me të cilën qeveria shqiptare ka marrë veshin. Po tashmë procesi është bllokuar dhe të hënën e kësaj jave kreu i qeverisë Edi Rama njoftoi se do të nisë furnizimin pa dhënë datë se ku dhe saktësisht do të mbrinë vaksinat në Shqipëri. Ndërkohë, qeveria shqiptare është drejt finalizimit të një kontrate me kompaninë tjetër prodhuese të vaksinave AstraZeneca. Është në përfundim të mandatit të dy qeverisës, por planet nuk i mungojnë, madje edhe për reforma të thella siç paralajmëroi në sektorin shëndetësor. Në bashkëpunimin me qytetarët e Korçës, Rama zbuloi planin për hapjen e një kapitulli të ri në shëndetësi, duke nënkuptuar dhënien e këtij sektori me koncesion sipas modelit turk. Shëndetësia, kapitulli i ri, sistemi shëndetësor turk më para reformës ka qenë një nga më të dobta dhe më të korruptuara në të gjithë hemisferën tonë. Kemi marrë konfirmimin që do të fillojë furnizimi nga Pfizer-i ditën e hënë. Do të fillojë me një sasi më të vogël se ajo e premtuara, por sasi do të vinë duke u rritur shpejt. Pa diskutim, në momentin që fillon furnizimi, do kemi mundësi ta shtrim shumë shpejt për ju në radhë parë, pra për mjekët dhe për infermierët. Kemi negociata të avancuara me AstraZeneca, jemi sipas me jo larg finalizimit të një kontrate me AstraZeneca. Ndërkohë janë disa vaksina të tjera që janë rrugës për të dalë. Kemi filluar kontaktet paraprake për të zënë radhën. Ne jemi tani në fazën që do të hapim një tjetër kapitull me shëndetësinë. Sistemi shëndetësor turk është sot një nga sistemet më ekselente botërisht të kualifikuar. E ka bazën e suksesit vet tek partneriteti publik-privat. Drejtuesi i përgjithshëm i trupës janë njësoj si të ishin në spital privat. Nga vipamja e administrimit të të ardhurave në dispozicion. Dhe një mjek që bën 10 operacione nuk paguhet njësoj si mjek që bën një operacion.